larja ditën e xhuma, sidomos për ata njerëz cilët nuk kanë mundësi të lahen ditën për shkak të punës. Përpara se të japim përgjigjen, do të themi cili është ligji ose gjykimi islam mbi larjen ditën e xhuma. Kjo është një çështje për cilën ka dy interpretime. Interpretimi i parë që thotë se është vajib, detyrë që muslimani të lahet ditën e xhuma, dhe janë argumentuar ky grupim dietarësh me thënien e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam se larja e xhumas është vajib për çdo musliman. Grupimi i dytë, dhe ky është mendim i shumicës së dietarëve të islamit, kanë thënë se larja ditën e xhuma është sunne, është i preferueshëm, është i pëlqyeshëm, që do të thotë edhe po nuk u lave, namazi i xhumas është i sakt, dhe se ti nuk ke gjuna dhe mëkat tek Zoti i gjithësisë. Janë argumentuar ky grupim shkollarësh të islamit me thënien e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, kush lahet, kush merr abdes ditën e xhuma, mirë ka bërë, dhe kush lahet, larja është më e mirë. Ka thënë, hadithi i parë që thotë është detyrë, shfuqizohet me hadithin e dytë. E të tjera përgjigje për hadithin e parë, kanë thënë fjala wajib, bimana sakit, o lese bimana fard, o feridha. E rëndësishme, ky është mendimi më i drejtë. Po me gjitha të pse është e preferueshme dhe sunet, kjo nuk do të thotë se duhet të lihet. Ne shpesh i mësojmë sunetet, po i mësojmë sunetet për t'i bërë dhe jo për t'i lënë. Ne i mësojmë sunetet, çdo thotë sunet, diçka që është e preferueshme, ka shpërblim dhe sevap po ta bësh. Ne i mësojmë sunetet për t'i bërë, jo për t'i lënë. Kështu që kjo nuk do të thotë që muslimani që ka mundësinë mos lahet ditë në xhuma, duhet lahet inshallah ta'ala. Po me kuptimin e detyrimit fetar, po me kuptimin e aty me kuptimin gjuhësor. Pastaj ka një hadith tjetër që thotë në një javë nuk bën që të kaloj një javë për muslimanin pa ular një herë. Që më ular një herë në javë e ke detyrë. Kështu që këtë detyrë çoje ditë në xhuma, merr dhe sevapin e të lëmës ditë në xhuma, edhe shlyerjen e detyrimit të larjes javore që ka muslimani. Kur bëhet larja ditë në xhuma? Ditën në xhuma nga agimi deri kur? Deri në kohën që thirret ezani i dytë. O thirr ezani i parë dhe i dytë, mbaroi koha. Ti mund të lash dhe mas i këndije, mund të lash dhe mas akshome, po nuk e ke shlyer atë që quhet sunet. Po nëse njëri nuk ka mundësi, a mund të lahet të ndarkët? Mund të lahet të ndarkët, insha Allah ta'ala.